Për shëndetje fëmi, jemi në lëndën matematikë klasaj 2. Tema e radhës është vargjet numerike. Vargjet numerike. Ledzojmë, qëfer kemi këtu disa numra me vlerat të ndryshme? Atër, 2, 5, 8, 11, 14, 17, I 19, numrat duke filluar nga mi vogli dhe gradualisht deri të këmi madhi, po i shënojmë me radhë këto numra ashtu si unë i ledzova. E shohim, 2, 5, 8, 11, 14, 17, pra, si quet ndryshe, ne kemi folur edhe më parë për vargjet numerike, kë është një vargj numerik, këto numra kështë të shpërndara nuk mund të quenë vargj numerik numrat e vendosura në këtë mënyrë kërjojnë një vargë numerik. Pra, unë i mora këto numra fëmi dhe i vendosa në formën e një vargu. Qfar formova? Një vargë numerik. Vashdojmë, numrat e vendosur në radhë njëri pas tjetrit formojnë një vargë numerik. Zbulojmë regullin e shkrimit të këti vargu. Kujdes! 2, 5, 5, 5, Me sa rritet numri pasardhës? Me tre, sepse dyshi që të bëhet pesë do tre. Atere, atere cili është regulli? Plus tre. Ky vark është kryuar me regullën plus tre. 2 plus 3, 5. Plus 3, 8. Plus 3, 11. 11 plus 3, 14. 14 plus 3, 17 ja pra regulli me të cili në shkruar kjo vargë numerik është plus 3. Gjdo numër pasardhës rritet me nga 3. Pra si rritet numrat fëmi në mënyrët e njëjtë, se cili është 3 më i math se numri para ardhës. Pra 17 është 3 më shumë se 14 dhe kështu me radhë. Shikojmë një tjetër vargë numerik, pra një tjetër vargë. Një 5, 9, 3, 10, 7, 10, 20. Edhe ky është një varg numerik. Pse është varg numerik? Se tham, numrat e vendosura njëri pas tjetrit, duke filluar nga mi vogli, ndoshta dhe nga mi i madhi drejt më të voglit, atë zgjedhin vetë, krijojnë një varg numerik. Mjafton që ne t'i shkruajmë në këtë formë dhe themi se kemi krijuar një varg numerik. Vazhdojmë. Numra që marim pjesë në këtë varkë numerik, quen kufiza. Se cili prej këtyre numrave quhet kufiza. Numri par është kufiza një, kufiza tjetër pra se cili quhet kufiza. Po mirë, qëfar regull është zbatuar në shkrymi në këti vargu numerik? Zbulojmë regullën. Një, pes, sa është ndryshesa, katër, sepse një shi që të bëhet 5 kërkon 4, po mirë shikojmë tjetërën, 5, 9, sa është ndryshesa, 9 minus 5, 4. 9, 13, sa është ndryshesa, 13 minus 9, 4. 13, 17, sa është ndryshesa, 17 minus 13, 4. Dhe fundit, 17, 21 zëtë këtu, është bërë një lapsu si vogël fëmi. Atere, 17, 21 zëtë e një po e një minus 17, 4, atere cili regullër është zbatuar, plus 4, pra kë varkë është shkruar mbi biregullën plus 4. Numrat që marim pjesë në këtë varkë numerik, ose në të gjitha varkët numerike e fëmi, quhen kufiza vetë numrat E vendosur atje në varkë, quenë kufiza. Vajzdojmë me një tjetër varkë numerik. Edhe njerë, këvarkë numerik quhet aritmetik, sepse gjdo kufizë pasardhëse rritet në mënyrët të njëjtë. 4, 4, 4, 4. Kufiza pasardhëse është 4 me e madhe se kufiza parardhëse të gjitha vargjet numerike fëmi të cilat rriten njëra pas tjetërës me të njëti numër, ose ndryshesën mi distyre e ka në të njëtë, janë vargje aritmetike. Këshu janë, është kë vargë, këshu ishte edhe vargë i parë që le dzuam. Vargje aritmetike. Edhe vargje të tjera që në aritmetike do të shikojmë, jo vetë rriten, po edhe zvoglohen me të njëti numër edhe ato vargje i quen aritmetike. Kemi shënuar regullon plus 6, pra kemi një vargë numerik i cili është shkruar si pas regullës plus 6, që do të thotë, kë vargë numerik është aritmetik. Kufiza, numrat që marim pjesë në këtë vargë, quhen kufiza, mos arojmë. Plus 6, që farë kemi thënë, ne tjetër për regullë, për uh, vargjet numerike, në i të regon këtu regulli, kur ledzoj më plus gjashtë, si themi, këj vargë numerik është rritës, sepse vlera e numrave pasardhës vjen në rritje, nuk zvoglohet vjen në rritje, atere këj vargë numerik është rritës. Ja pra, zbuluam disa të rrija të tjera për vargjet numerike, fëmi pra, numrat që marim pjesë në vargjet numerike, quen kufiza nëse një varg numerik gjdo pasardhës rritet me të njëti numër i ja, edhe rasti konkret gjdo pasardhës, numër pasardhës është i gjashtë të mëj madhë se numëri para ardhës atere këvarg qëhet edhe aritmetik gjithashtu këvarg vjen në rritje dhe ne qëhajme varg rritës e kunder ta kur vlera e numrave pasardhës zvogëlohet Varku i quet për zbritës Që do të thot Nëse shkruanim numri 32 për para Dhe më pas vazhdonim Të shkruanim numrat e tjerë Pa 32, 26, 20, 13, 7, 1 a, Të shkruanim në të kundërt, vargu do quhej zbritës Por edhe në atë më, mënyrë Pra duke zbritur me të njëjtën vlerë para 6, 6, 6, ishin uh, numri pas ardhës është 6 më i vogël se numri para ardhës, ose ndryshesa mi disë dy numrave në gjitur është e njëjtë, 6, 6, 6, themi se kë vark është aritmetik. Edhe i vark ishkruar në atë formë që e vark aritmetik. Rikujtojmë se që farë thamë për vargjet numerike, sepse ne me vargjet numerike kemi punuar shumë, fëmi, edhe ju klasa të klasatuaja punoni shumë, pa i dirikujtojmë këto që thanë sot. Renditja e numrave si pas një regullit të caktuar, kryon një vargjë numerik, dhe regullat ne izbuluam hapa sapi përse cilin vargjë. Tjetër, numrat e shkruara në vargjë numerik quenë kufiza. Ja një vargjë numerik, shikojni si e kemi këtë vargjë, fëmi, 20, 35, në zvoglohet, si themi për këtë vargë, kjo është vargë zbritës, vargjet të cilat kufizat pasartë se i kishin më të mëdhas ato parardhëse, ardhëse, që ëshin vargë rritës. Atere, 20, minus 5, 35, minus 5, 30, 30, minus 5, 25, minus 5, 20, pra janë dy kufiza që mungojnë nuk janë shënuar, më pas 20 minus 5, 15 minus 5, 10 dhe 10 minus 5, 5. Fëmi ju lutem, këtu duen dy kufiza, 30 dhe 25. Nëse vijen dhe ato dy kufiza, këj varkë quhet aritmetik. Nëse nuk i vendosim ato kufiza, këj varkë nuk është varkë aritmetik. Pse? Sepse 35, a këto dy numra në gjitur, kanë diferencën, ndryshesën, midhjitësyre, 15, jo 5, atere ky vargë numerik i ledzuar në këtë formë, nuk është aritmetik. Mirë që një vargë të quet aritmetik, a i me patitër duhet të rritet, ose të zvogëlohet, me të njëti numër, pra kufizat pasardhse, duhet të jetë në më të mëdha njëra pas tjetërës, me të njëjtën uh, numër, me të njëjtën vlerë. Ndryshe themi, ndryshe sa mi disku fizave në gjitur, duhet i jetë e njëjtë. Mirë duke bërë një përsëritit atyre që thamë për vargjet të merike, erdhëm në fund të mësimit. Unë ju falenderoj që u kisha pjesë. Miru pafshim!